Oi, zote shpis. Ha! Ups! Të ta muaj, ka dole ti këtu? Lete, edhe unë me tute nduna me dal, ka her i ju martë të doja me bujt. Po, nuk ka kërkush këtu. Mesëm së lëstris ka janë të kjën, ju ndaj me omelet vetat, ajt, hop, edhe me së lëp mo. Hup, hajt! S'pëm vim kërkush të ta muaj, po kam ilon që të faktur të rrimë me sa, bon me ta lënë ty. Shka, kjo? E kjeki të ta muaj. Pse ti punan aty e? Inkasan punan. Shafëm dhim me shpejtot koke si drita i veshën si kokë roshi, gjuna i kini rogat e vogla. A, kiti lumuzin? Po. Qfare? Benz. A mush me rrim, a me bilzim? Me benzin, me naftë të muaj. E, sa pas kënë këta rrim me pagu? 41 euro e 66 cent. 41 e 66 cent? Këtu. 41 e 66 e unë. 41 e 66 atje. 41 e 66 dhe të ti. Ljumë thota. Shkothu ju atyne, a dini ne qmi manelt e ma posht, a diq 41 ju kanë bo mande 66. Më falj. Unë jam punëtor të mojë, për du të më punu di shka. Për më dhimesh, me lukurë a masi, që shajëm ka tëmë, majnë ma mirë, shkothu ju aty në atje, sa asti s'ke faj, unë jam ka di, se na barë nuk hajim. Po, ne t'ju thojnë që aty në që ju japin urdhen me napru neve qëto faktura. Le t'ju thojnë aty në atje që mën vetë ju nërë, pinën e zvetë. E kanë 41.666 euro rrogën. 750 euro kanë bushje për telefon alo alo, mi që poshtë e nëllë. 250 euro kanë me ros ka fjoll e hajim papare në Tuskana. Me s'kujta që si dit, jonë edhe ato adin përqindjet, jonë i përqind borgji vjetër, e pu më lethëshim pare 50 tjerëzi 120.000 euro. I dim në të tëna që ato pidojshin mën vetë që janë, edhe këtyre tonë dhe ashta drejtora ka i ashtengoj me metë pshht, nëse bozo. E në budalës jemi e 25% e jo kështu, i dim krejtë. Po? Shka është ma keqë? Në, e dim se Irlanda nuk ka frabik të rrymes, e ata ju në qupia tjetë marrë me në udhjesh me prodhimet vendore. Allah dhunë me kom punë. Fjaka dy jasë, qip!